Sot pritet të finalizohen negociatat në mes LSDM-s dhe Aliancës për Shqiptarët. Burime brenda partisë njoftojnë se janë dakorduar për pjesën ndërmuese të resorëve, ndër të cilat është vendosur për Ministrinë e Shëndetësisë dhe atë të Drejtësisë. Drejtoritë në ndërmarrjen hekurudhat infrastruktur, Fondin Pensional, MEPSO, Inspektoratin Arsimit dhe Drejtorinë e Menaxhimit të Pronës së Sekuestruar, Zëvendës Drejtoritë në Drejtorinë të Ardhurave Publike dhe në doganat e Maqedonisë së Veriut, Zëvendës Ministrinë Drejtorit në Bujqësi dhe Mbrojtje si dhe dy sekretar shtetror, gjithashtu edhe drejtori rajonale dhe lokale nga Kultura, Shëndetësia dhe Ekonomia. Ndërkohë, kryetari i VMRO DPMNE-s Ristian Mickoski, i pyetur në lidhje me hyrjen e Aleancës për Shqiptarët në qeveri, tha se nuk pret asgjë të ndryshojë për të mirën e popullit, por e vetmja gjë që do të ndodhë është se disa politikanë do të pasurohen më shumë. Ova vlada za 5 godini... Vetëm të them se për 10 muaj sa i kanë para vetës kjo përbërje, kjo qeveri ja dhe në kushte që të mos ketë zgjedhje të parakoshme nuk pres që të ndryshoj diçka, përkundrazi do të përketësohen gjërat, do të kemi disa politikan më të pasur të cilët do të jenë bartës të funksioneve, tani do të jenë garalët e ashës, ndërsa populli nuk do të fitoj asgjë. Nga Aleanca për Shqiptarët kanë reaguar në lidhje me deklaratën e kreut të VMRO DPMNE-s duke theksuar se Ristian Mickoski ende nuk ka dal nga mentaliteti i vjetër ku qeverinë shohin vetëm si mjet për pasurim. Ne ky vit është vit i rëndësishëm dhe vendimtar për të ardhmen e shtetit dhe qytetarëve. Derisa VMRO DPMNE është kundër ndryshimeve kushtetuese që janë kusht për hapjen e bisedimeve me BE-n, ne nuk mund të kontribuojmë në izolimin e vendit. Aleanca për Shqiptarët thekson se duke u bërë pjesë e ekzekutivit, duan të japin kohë hapjes së perspektivës evropiane të vendit.